para dua t'i uroj mirëseardhjen në Shqipëri, ta falenderoj përzemërsisht për bashkëpunimin e vazhdueshëm dhe mbështetjen që Organizata Botërore e Shëndetësisë ka treguar për Shqipërinë për të forcuar sistemin shëndetësor drejt mbulimit shëndetësor universal që mbetet objektivi madhor I programit ton qeverisës. Për Shqipërinë, për vendet e Ballkanit Perëndimor, për Europën e botën mbar. Ky moment nuk është as pak I lehtë. Mes numrave të rritur të infektuarve, pacientëve që vuajnë në spitale, jemi në një betejë për më shumë se 8 muaj. Të mos harojmë se Shqipëria përpara një viti u prek nga një tërmet I fuqishëm. Dhe fal edhe bashkëpunimit, mbështetjes, solidaritetit dhe të gjithë vendeve dhe partnerëve. Ja dolëm për të ringritur edhe më të fortë e për të vijuar pandalur edhe në këto muaj të pandemisë. Programin ton të rindërtimit. Edhe pse mes një fatkeqësie natyrore dhe humanitare, nuk na ka munguar as forca dhe as vullneti për të bërë ball vështirësive të një kohe sfiduese si kjo me këtë virus të rrezikshëm. Shëndeti I qytetarëve është I pari për ne. Ndaj kemi marrë dhe po marrim masa për t'ja dalë së bashku me durim, solidaritet dhe kurajo. Solidariteti mes vendeve, mes njerëzve, është filli që na bashkon në një front, në betejën e radhës për shëndetin publik. Prej ditës parë, qeveria shqiptare është angazhuar në përputhje me rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë për përgjigjen në përballimin e situatës së pandemisë. Për mjekët, infermierët, stafët urgjencës kombëtare, epidemiologët në të gjithë vendin, që po bëjnë një punë të jashtëzakonshme në terren, në qendra shëndetësore, në spitale, kemi siguruar dhe po vijojmë të sigurojmë që prej ditës së parë të epidemisë, të gjitha mjetet e mbrojtjes personale dhe mbështetjen direkte financiare për ta. 550 mjek, mbi 1000 infermier, 134 epidemiolog, mbi 700 punonjës shërbimesh janë mbështetur me bonusin special. Rritja e pagave me 40% si një rritje historike tregon vëmendjen e vërtet dhe kujdesin ton të sinqert për ata që sot janë në frontin e parë të betejës me virusin. Strategjia e përballimit të vjeshtëdimrit, që vjen pas dy dokumentar strategjik të përgatitur nga ekspertët tonë, të Komitetit Teknik të Ekspertëve dhe të mbështetur nga ekspertët të Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe ekspertë të institucioneve tjera ndërkombëtare, janë udhërrëfyes të rëndësishëm për të adresuar të gjitha nevojat në përgjigje të situatës së epidemisë për të forcuar kapacitetet e sistemit tonë shëndetësor edhe përgjatë kësaj faze të epidemisë, pra gjatë periudhës së vjeshtëdimrit. Paharruar dhe paharruar në asnjë moment se detyra jonë është të kujdesemi dhe për të gjithë ata që kanë nevojë për kujdes shëndetësor thelbësor esencial, që vijojnë marrin shërbime në të gjithë strukturat tona, si në qendra shëndetësore, si në ambulanca nga veriu në jug, si në spitalet tona, për te gjithë punës që po bëhet për të përballuar këtë epidemi. Ndaj në asnjë moment, që në momentin e rihapjes, ne nuk kemi lënë askënd pas.
Jemi kujdesur të vazhdojmë programet tona, të vijojmë me përmirësimin dhe investimet në sistem, sikurse jemi fokusuar drejt për drejt për të forcuar kapacitetet e për të përballuar sipas projeksioneve të ekspertëve tanë situatat që mund të vinë pra përgjatë periudhës së vjeshtimit. Kemi rritur kapacitetet e testimit dhe gjurmimit me 4 herë krahasuar me muajin qershor. Kemi rritur kapacitetet spitalore, 550 shtretër të dedikuar në 4 struktura të mirë pajisura me stafet kualifikuara janë të disponueshme dhe në funksionalitet për rastet e pacientëve, ndërkohë që kemi 3 skenar të përfshirjes së spitaleve rajonale që e çojnë këtë kapacitet të dedikuar për trajtimin e pacientëve me COVID-19 në 1600 shtretër të pajisur dhe duke vijuar me trajnimin e ekipeve mjekësore. Është shumë e rëndësishme ta theksoj se pavarësisht punës që jemi duke bërë për të përballuar epidemin, për të rritur kapacitetet, për të kufizuar përhapjen e infeksionit, për marrjen e masave sipas shkallës së intensitetit, nivelit të atakut, puna në sistemin shëndetësor nuk ka ndalur asnjëherë, prioritetet tona nuk janë lënë asnjëherë pas dhe pa vëmendje sepse jemi duke u marrë me epidemin vetëm. Investimet kanë vazhduar, forcimi I kapaciteteve ka vijuar, programet tona të parandalimit të kancerit gjirit, të kancerit qafës mitrës, kanë vijuar. Shumë të rëndësishme këto për të thonë edhe njëherë se vëmendja jonë është tek njerëzit, është tek qytetarët, tek të gjithë ata që kanë nevojë të parandalojnë sëmundjen, të kujdesen për shëndetin, edhe të trajtohen ashtu si që ata meritojnë në struktura tona, nga qëndrat shëndetësore në spitale. Pjesë e strategjisë tonë ka qënë dhe sigurimi në kohë I vaksinës së gripit, falas, duke e 4 fishuar në krahasim me një vit më parë dozën e vaksinave në vënd. 368.000 qytetarë pjesë e grupeve të riskuara, duke përfshirë këtu mjekët, të cilët janë vaksinuar, infermierët, të gjithë stafet tona në qendra shëndetësore, në spitale, gjithë ekipi ynë I strukturave, të institucioneve të përkujdesit social, në azile, në shtëpitë e personave si të kufizuar, janë vaksinuar nga gripi. Ndërkohë që vijon shpërndarja e vaksinave për grupet e tjera të popullatës, duke arritur targetin që ne kemi vendosur, si pas kalendarit të vaksinimit të përcaktuar nga Institutet e Shëndetit Publik, për të vijuar pra me vaksinimin e qytetarve me smundje kronike, e fëmijëve 2-5 vjeç dhe grupeve të tjera të riskuara. Në të gjithë përpjekjet tona, Organizata Botërore Shëndetësisë ka qënë partneri strategjik, qoftë në nivel të mbështetjes teknike, në nivel të asistencës, por edhe në nivel të mbështetjes strategjike. Udhëzimet organizatës botërore të shëndetësisë kanë qënë një udhërëfyes për vendimarjet e Komitetit Teknik të ekspertëve, të cilin duhet ta falenderoj edhe njëherë nga zemra, për gjithë impenjimin punën duke filluar nga data 31 janar, dita kur është konstituar ky komitet, dhe duke falenderuar komitetin, lejoni që të falenderoj edhe një herë, dhe nuk do lodhem kur së bëri falenderimin dhe mirënjohjen për gjithë ekipet tona, të mjekëve, infermierëve, sanitarëve, shoferëve, në gjithë struktura tona të shërbimeve shëndetësore, për punën e madhe që po bëjnë për sektorin shëndetësor, për qytetarët tanë. Shqipëria për të parën herë, dhe për këtë jemi krenar,
është bërë pjesë e një studimi klinik Solidarity Trial për terapitë e trajtimit COVID me organizatën botërore të shëndetësisë. Dhe jemi duke punuar ashtu si kurse edhe të gjithë vendet pjesëmarrëse me ekspertët ndërkombëtar të barabartë me ta, për të parën herë bëhemi pjesë një studimi klinik të këtij niveli. Sikundër tashmë është fakt që qeveria shqiptare ka marrë angazhimin për të nënshkruar marrëveshjen e bashkëpunimit me aleancën Gavi, instrumentin COVAX, duke u rreshtuar ndër vendet në të cilat do të aksesojnë vaksinën e sigurt përmes parapagimit fillestar dhe më vonë sipas procedurave për të patur në vend vaksinën e sigurt dhe efektive. Sot, së bashku me Dr. Klugen, firmosim një marrëveshje të rëndësishme. Marrëveshja që firmosim sot nuk është një marrëveshje tipike që e kemi firmosur çdo 2 vjet me Organizatën Botërore të Shëndetësisë, jo sepse ka ndryshuar diçka në thelb të bashkëpunimit ton, pasi ai ka qenë, është dhe do të mbetet i fortë, por sepse situata që ne jemi sot na drejton drejt një angazhimi real që çfarë themi në letër ta bëjmë në realitet. Dhe fakti është që kjo marrëveshje është një angazhim real për të forcuar kapacitetet e vendit, për të parandaluar dhe kontrolluar epidemitë, për të forcuar akoma më shumë kapacitetet në lidhje me inovacionin dhe digitalizimin në shëndetësi, për të adresuar faktorët përcaktues të shëndetit me qëllim popullat më të shëndetshme dhe për të përmirësuar aksesin në shërbimet thelbësore shëndetësore. Da jam shumë e kënaqur që vizita e Dr. Hans Kluge përkon me firmosjen e kësaj marrëveshje të rëndësishme mes Qeverisë Shqiptare dhe Organizatës Botërore të Shëndetësisë në këtë moment shumë kritik për të gjithë botën mbarë dhe që kjo marrëveshje do të jetë një udhëzues për të gjitha ato veprime, hapa që ne do të ndërmarrim nga sot e në vijim, duke siguruar dhe duke mbajtur në vëmendjen tonë pikërisht objektivin tonë kryesor. Shëndet për të gjithë qytetarët, mbulim shëndetësor universal. Bashkëpunimi mes vendeve mbetet arma më e fortë që ne kemi për ta fituar këtë betejë, por edhe për të punuar për të ardhmen nëpërmjet programeve të përbashkëta, siç është programi europian të bashkuar për një shëndet më të mirë në Europë. Duke bashkuar e përputhur këtu të gjithë objektivat e agendës 2030 për zhvillim të qëndrueshëm. Kjo është një kohë sfiduese për të gjithë, për të gjitha vendet e botës, ndaj bashkimi të gjitha forcave, solidariteti, kurajo dhe guximi për të fituar edhe këtë betejë, do të shërojë padyshim çdo plag dhe do të na çojë përpara drejt një të ardhme më të mirë për çdo vend dhe për çdo qytetar. Faleminderit. Ftoj për fjalën e rastit mikun tim, drejtorin për Europën, për Organizatën Botërore të Shëndetësisë, Dr. Hans Kluge. Faleminderit.